Shumë faleminderit. Faleminderit gjithë drejtuesve politikë për prezantimet. Dhe dua ta ndaj këtë fjalë time në dy pjesë. Njërën të parën që lidhet me çështje që janë drejtpërdrejt me interes për publikun dhe pastaj në pjesën e dytë disa reflektime lidhur me çka u tha këtu më parë. Dhe dua ta filloj me një fakt që shqetëson që të gjithë, shqetëson që të gjithë jo vetëm në Shqipëri, po në të gjithë Europën pa diskutim, po edhe më gjerë se kaq, sepse tani më siç kemi mësuar nga krizat që ndodhin larg nesh, jetojmë në një botë aq shumë të lidhur në zinxhirin e vet ekonomik, saqë çdo krizë, sado larg nesh, projektohet edhe tek ne. Dhe e kam fjalën për atë që po shfaqet ditët e fundit si një impakt i drejtpërdrejtë i luftës që Shtetet e Bashkuara dhe Izraeli i kanë hapur regjimit kriminal të Teheranit, një impakt në të gjitha pompat e furnizimit me naftë dhe me benzinë. Çmimi i naftës jo vetëm që është rritur, por parashikohet që të rritet edhe më tutje. Për këtë arsye ne kemi vendosur në lëvizje bordin e transparencës, çka e kemi përdorur siç mund ta mbani mend edhe më parë dhe po ashtu kemi marrë edhe një vendim që për çdo ditë kur çmimi do të kërcejë mbi tavanin e 220 lekëve, do të ketë menjëherë një ulje me 20% të akcizës së naftës. Deri tani nuk shikojmë impakt në të tjera çmime, por fatmirësisht jemi në kushtet kur kemi një borxh dhe një deficit jo vetëm nën kontroll, por edhe goxha të ulët, që na mundëson pikërisht që në momente të tilla të kemi edhe një hapësirë në dispozicion për të mos lënë vetëm askënd duke pasur parasysh në radhë të parë ata që janë më në nevojë. Dhe në ndërkohë, për të adresuar edhe një herë çdo diskutim legjitim edhe çdo propozim që vjen nga rrugë të ndryshme në mexhlisin publik, ne këtu në këtë fazë që nuk e di askush sa do zgjasë, në radhë të parë kemi në vëmendje pensionistët dhe nuk do të bëjmë asgjë që nuk do të shkojë për të siguruar ata për së pari. Këtë do ta dinë që të gjithë, sepse në fund të ditës, nëse çmimet impaktohen, pensionistët janë ata që e vuajnë më shumë se sa të tjerët impaktin mbi çmimet. Nga ana tjetër, kemi deklaruar më parë dhe tani jemi në një fazë të avancuar të formësimit të një entiteti shtetëror i cili do të ndërhyjë në tregun e naftës, një entitet shtetëror që do të krijohet së shpejti, është duke u punuar për këtë dhe që do të marrë përsipër një veprimtari që do të shkojë nga garantimi i rezervës shtetërore tek monitorimi i vazhdueshëm i tregut dhe patjetër edhe tek sigurimi i furnizimit për të mos lejuar asnjë spekulim me çmimet. Në ndërkohë që jemi në fund të një procesi që do të materializohet, besojmë në muajt, një apo dy muajt në vijim, për të futur dy komponentë të ri në monitorimin e tregut të naftës, që do të sjellin, jemi të bindur, rezultate të shpejta edhe në aspektin e evazionit dhe të kontrabandës së naftës, e cila vazhdon të jetë prezente në sektor. Njëri është produkti i kompanisë publike Albtrace për një ngjyrim të një niveli krejt tjetër të naftës dhe tjetri është një tjetër produkt i kompanisë Albtrace për ndjekjen në kohë reale të të gjithë qarkullimit të naftës tranzit. Këto janë dy pika ku kemi dobësi në përballjen me fenomenet që thashë më parë. Jemi besimplotë që plani i ri që ka këto komponentë që prezantova në mënyrë shumë të përgjithshme, do të na japë në fund të këtij viti një pasqyrë kuptimplotë të rritjes së të ardhurave për pensionistët, për pagat, për investimet dhe patjetër edhe të një balancimi të çmimit gjithmonë duke pasur parasysh çmimin jashtë kornizës së krizës, sepse në kornizën e krizës askush, asnjë vend nuk e ka të mundur që ta bëjë të padukshme krizën në pompën e naftës. Jemi këtu për të nisur një proces i cili është një proces i kombinuar i komunikimit intensiv të Partisë Socialiste në të gjithë territorin, së bashku me riorganizimin tërësor të Partisë Socialiste, si domosdoshmëri për vetë procesin zgjedhor në organizatat socialiste në funksion të zgjedhjeve vendore të vitit 2027. Siç kemi bërë në të shkuarën, edhe sot ne hyjmë në fazën tjetër të punës sonë për zgjedhjet e ardhshme, të cilat duke u nisur edhe nga analizat e bëra, duke u nisur edhe nga forcat që do të kemi kapacitetin të disponojmë në terren, kemi të gjitha arsyet të besojmë se do të jenë me një rezultat edhe më të mirë se sa zgjedhjet e shkuara. Dhe në këtë aspekt është shumë e rëndësishme që procesi të jetë një proces i hapur, të jetë një proces me njerëzit, përtej guackës së organizatave të Partisë Socialiste, ku pa diskutim do të hyjmë për të bërë të gjitha gjërat e nevojshme që organizatat të dalin të energjizuara nga procesi i brendshëm zgjedhor dhe me njerëzit dhe për njerëzit do të thotë edhe një përballje në të gjithë territorin me të gjitha të vërtetat tona për punët për Shqipërinë. Është shumë e rëndësishme që të adresojmë tema të cilat marrin rëndom drejtime të paditura nëse lihen në rrjedhën e lirë të furnizimit dhe të vlimit të 700 tenxhereve politike dhe mediatike. Duke filluar nga tema e drejtësisë, e cila është një temë ku askush dhe për asnjë arsye nuk mund dot të na vërë në diskutim lidershipin si forcë politike, vullnetin si shumicë qeverisëse dhe vendosmërinë si trupë udhëheqëse e Shqipërisë në raport me gjithçka që ka ardhur pas kalimit të reformës në drejtësi dhe gjithçka që presim të vijë më tej. Ne kemi bërë atë që nuk e ka bërë askush dhe jo vetëm nuk e ka bërë askush, por nuk e ka marrë guximin ta parafytyrojë askush përpara se sa ne të merrnim mandatin e parë. Kemi hapur një shteg historik për drejtësinë dhe e kemi hapur duke u tërhequr plotësisht nga territori i pushtetit gjyqësor. Sot askush nuk mund të tregojë me fakte, se me fjalë, me spekulime, me qëllime të liga, gjithkush mund ta thotë. Por me fakte askush nuk mund të tregojë se ku lidhet dhe si lidhet pushteti politik dhe pushteti ekzekutiv së bashku me legjislativin si shprehje e pushtetit politik me të gjithë proceset e brendshme në sistemin e drejtësisë që kanë të bëjnë me promovimet, që kanë të bëjnë me emërimet, që kanë të bëjnë me inspektimet, që kanë të bëjnë me shkarkimet. Ky është fakt. Ne nuk kemi asnjë pushtet me kapacitetin për të ndërhyrë në këtë zinxhir. Dhe nëse nuk ke kapacitet të ndërhysh në këtë zinxhir, siç ka ndodhur në të gjithë historinë përpara se sa ne të merrnim përsipër këtë këtë qasje rrënjësisht të re, atëherë nuk ke se si të kesh, e lëre më pastaj të akuzohesh për kontroll mbi pushtetin gjyqësor. Faktikisht, sot mund të thuhet gjithçka dhe thuhet gjithçka për çdo gjë, normal, por askush nuk mund të japë fakte për mungesën e pavarësisë së drejtësisë. Drejtësia sot është e pavarur dhe kjo është pak, patjetër që është pak, se një drejtësi e pavarur nuk është e mjaftueshme për të garantuar një demokraci funksionale dhe një shtet të së drejtës, pasi drejtësia duhet të jetë e pavarur, duhet të jetë e paanshme, duhet të jetë dhe profesionale dhe në këto të tjerat ka shumë për të bërë akoma, aq më tepër që drejtësia jonë është pavarësuar në një shtrat të përgjakur dhe të ndyrë. Në shtratin e përgjakur dhe të ndyrë të drejtësisë që për 100 e kusur vite nuk ka qenë kurrë as e lirë, as e pavarur. E paanshme, jo e jo. Kështu. Kështu që prandaj shumëçka që nuk shkon, më vjen keq ta them për ata që e kërkojnë nga ne dhe më vjen mirë ta them për ata që na akuzojnë ne, nuk ka të bëjë fare me ne. Sepse ne e kemi dorëzuar shpatën e pushtetit gjyqësor tek pushteti gjyqësor. Ne kemi qeverinë e vendit, por nuk kemi qeverinë e sistemit të drejtësisë. Qeveria e sistemit të drejtësisë është e mirëpërcaktuar në gjithë arkitekturën e re të sistemit dhe përbëhet nga këshillat e gjyqësorit, këshillat e prokurorisë, Inspektorati i Lartë i Drejtësisë, inspektori, më saktë, dhe në këtë drejtim ne jemi këtu vetëm për të bërë durim të madh, durim strategjik në funksion të gjithë vizionit tonë për transformimin e drejtësisë. Nuk kemi pasur ndonjëherë, të paktën unë jo, por edhe të tjerë me të cilët i kam ndarë këto këto çështje lidhur me këtë temë qysh në krye të herës, iluzionin që gjithçka do të funksiononte sahat në një kohë kaq të shkurtër. As iluzionin që gjërat nuk do të shkonin siç normalisht duhet të shkojnë, se s'kanë si shkojnë ndryshe, kur ngrihen institucione të reja. Kështu që institucionet demokratike, ndryshe nga fëmijët, nuk rriten aq shpejt. Një fëmije i duhen 20 vjet nga bebe, po le të themi 18 nga bebe për t'u bërë zgjedhës dhe për të qenë plotësisht përgjegjës para ligjit, institucioneve i duhen shumë më tepër dhe shteteve i duhen shumë më tepër. Nëse reforma në drejtësi dhe pavarësimi i drejtësisë do të ishte bërë 35 vjet përpara, sot do ishim duke folur gjëra krejt tjera. Dhe sot ne, frymëzuesit, mbështetësit, udhëheqësit e reformës në drejtësi, jo vetëm që flasim gjëra të tjera nga ato që mund të flisnim nëse reforma do ishte bërë 35 vite më parë, por jemi detyruar të dëgjojmë edhe shumë gjëra të cilat absolutisht nuk na takojnë. Megjithatë, një gjë dua ta përsëris, fjala e mençur e fqinjëve tanë nga ana tjetër e Adriatikut që kanë parë shumë dhe kanë parë shumë përpara nesh, shumëçka që ne e shohim sot, që thotë bebja nuk mund të hidhet kurrë poshtë bashkë me ujin e pistë, duhet të na udhëheqë në të gjithë këtë rrugë, ku durimi ynë duhet të jetë heroik, përballë gjithë llumit që na vjen nga të katër anët, lidhur me diçka për të cilën nuk kam asnjë dyshim. Historia do të mbajë mend vetëm një emër, Partinë Socialiste të Shqipërisë. Do të mbajë mend vetëm një kohë, këtë kohë të reformës dhe të pavarësimit të drejtësisë. Të gjitha të tjerat do t'i marrë era. Por, në ndërkohë, ne jemi në këtë kohë, ne jemi Partia Socialiste e Shqipërisë dhe duhet të vazhdojmë të përballemi me llumin që vjen nga të katër anët drejt nesh, me gjithfarë akuzash dhe me gjithfarë shprehjesh të barbarisë që karakterizon një periudhë kur demokracia është ende një qenie në formim e sipër dhe jo plotësisht e formuar. Në ndërkohë, tjetra që është shumë e rëndësishme që ne të vazhdojmë ta komunikojmë me publikun, ta komunikojmë me njerëzit, pasi nuk është një çështje teknike. Ne e tha kryetari i Kuvendit në fjalën e tij, e ngritëm çështjen e anëtarësimit në Bashkimin Evropian në një çështje mes nesh dhe atyre që kishim nga mbrapa. Them nga mbrapa se ne përballë, siç edhe juve jeni në dijeni, nuk kemi kënd. Ne përballë kemi vetëm të ardhmen dhe vetveten. Po me ata që kishim nga mbrapa dhe që pretendonin që do na kapnin këmbët dhe do na rrëzonin, ne vendosëm këtë vijë. Dhe tani është shumë e bukur se si është kthyer përmbys historia. Deri dje ata dilnin kudo dhe thoshin kjo është imagjinare, kjo s'ka për të ndodhur kurrë. Kjo është lojë e radhës e Edi Ramës për t'ju treguar pashaportën europiane dhe për t'ju shkëputur nga problemet reale. Dhe papritur, përpara disa javësh, u turrën të gjithë nëpër ekranet dhe u hodhën të gjithë nëpër tenxhere, duke thënë sapo ishim te dera, na e prishën. Ne domethënë, sapo hymë, na e hodhën në erë. Madje, madje, më ka bërë shumë përshtypje dhe është gjynah që ata njerëz që i i ofrohen publikut si analistë nuk merren me pagë jo në të zezë, siç e marrin pjesën më të madhe të pagës, po me një pagë goxha të madhe në të gjitha emisionet humoristike. Se ata janë realisht humoristët më të jashtëzakonshëm që unë kam parë në këtë vend, pasi i thonë seriozisht gjitha ato që thonë. Edhe ka një shprehje që thotë budallai, nuk është ai që thotë budallallëqe, por është ai që mendon se budallallëqet që thotë janë gjëra të mençura. I beson dhe vetë. Dhe ai thoshte, more, si është e mundur sot, pikërisht sot, që dera ishte e hapur dhe që të gjithë na prisnin që të hynim dhe të bëheshim anëtarë të Bashkimit Evropian, këta bëjnë në parlament të kundërtën, ndërkohë që 10 prej tyre duhet të çoheshin në këmbë edhe duhet të thoshin po shkojmë të dorëzohemi vetë sepse do hyjmë në Bashkimin Evropian. Mirëpo, kjo përtej farsës ka nevojë të komunikohet. Ka nevojë t'u thuhet njerëzve e vërteta e thjeshtë fare, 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 që negociatat për anëtarësimin në Bashkimin Evropian nuk kanë ndalur për asnjë sekond. T'u thuhet njerëzve e vërteta e thjeshtë që raporti i Komisionit Evropian për vendet anëtare është i shkëlqyer për Shqipërinë. T'u thuhet njerëzve e vërteta e thjeshtë që duan apo s'duan ata që s'duan dhe kurrë mos daçin, ne negociatat me Bashkimin Evropian do t'i mbyllim brenda mandatit tonë. Dhe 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 nuk ka mërgat qyqesh në Berlin që na ndal ne në këtë proces. Nuk ka mërgat qyqesh në Bruksel që e ndal Shqipërinë në këtë proces. Nuk ka më asnjë shans që ata që ja grabitën Shqipërisë gjënë më të çmuar që është koha e një kombi të vazhdojnë të grabisin në ndërkohë që janë qindra e qindra e qindra njerëz të mobilizuar në administratën tonë publike që punojnë përditë e përditë e përditë për çdo kapitull të negociatave dhe që marrin vetëm vlerësime pozitive. Në anën tjetër, në asamblenë e fillim mandatit, kemi folur për disa reforma të rëndësishme, për të cilat duhet të flasim me njerëzit. Në këtë proces që nisim nga sot e deri në fund të prillit dhe pastaj deri në fund të qershorit që konsolidohet me përfundimin e të gjitha zgjedhjeve në Partinë Socialiste. Kemi folur për riorganizimin e Kuvendit të Shqipërisë. 10 legjislatura kanë hyrë dhe kanë dalë në Kuvendin e Shqipërisë 1136 deputetë. Nuk besoj se ka shqiptar që do thoshte na duhen më shumë deputetë, po besoj që s'ka shqiptar që s'do thoshte na duhen më pak deputetë. Dhe ne duhet ta zbresim numrin e deputetëve. Dhe besoj që për këtë ne jemi vonë, por prapë kemi të gjithë kohën e nevojshme që t'i thërrasim shqiptarët në referendum. Dhe prandaj ne duhet të çojmë përpara ligjin e munguar për referendumet. Se ka dhe tema të tjera që ma ha mendja mua, do të na vlejnë shumë që t'i vendosim përpara shqiptarëve dhe t'ua lëmë shqiptarëve të thonë se kush është me kë dhe kush është për çfarë. Kështu që besoj që ligji i ri për referendumet është plotësisht i realizueshëm brenda këtij sesioni të legjislaturës. Së dyti kemi folur për ligjin organik për funksionimin dhe organizimin e Kuvendit të Shqipërisë. Është i domosdoshëm edhe ai sepse Kuvendi i ka deputetët pa status. I ka të pamjaftueshme burimet me të cilat funksionon. Dhe Kuvendi s'ka as shtëpi. Kemi thënë që duhet ta bëjmë Kuvendin me shtëpi. Kështu që të gjitha këto duhen bërë dhe duhen bërë tani. Mbase nuk është e mundur që shtëpia e re e Kuvendit të përfundojë brenda këtij mandati, por është plotësisht e domosdoshme që të fillojë pa kaluar ky mandat, madje pa kaluar gjysma e këtij mandati. Pastaj kemi vënë përpara nesh detyrën për të bërë një reformë administrative territoriale, e cila nuk mund të qëndrojë e mbyllur në guackën e një komisioni, por tani ka ardhur koha që të diskutohet dhe në radhë të parë ta diskutojmë ne. Ta diskutojmë ne me njerëzit në territor, sepse ka shumë nevojë Shqipëria për këtë reformë, por ka dhe shumë fjalë, shumë fantazira, shumë shpifje që kanë nisur të qarkullojnë dhe do vazhdojnë të shtohen për t'iu kundërvënë reformës. Në ndërkohë që ne e kemi të domosdoshme këtë reformë për 1001 arsye, të cilat i duhen bërë me dije publikut. Po ashtu, reformën zgjedhore kemi nisur nga puna, siç kemi nisur edhe për reformën territoriale, ashtu siç e thamë në krye të vitit të parë të mandatit, dhe duhet të adresojmë me patjetër rekomandimet e OSBE Odirit, por mbi të gjitha ne duhet ta bëjmë. depolitizimin e plotë të administratës zgjedhore, duan apo nuk duan ata që kurrë mos daçin, sepse është një nga pikat më të turpshme për një Shqipëri që bëhet gati të hyjë në Bashkimin Europian. Dhe ndërkohë, mbase ka mbetur i vetmi vend në Europë me një administratë politike të komisioneve zgjedhore. Ashtu sikundër duhet patjetër të bëjmë çmos që rezultati të dali më shpejt. Dhe besoj që duke bërë këto dy gjëra, do t'i japim përgjigje shumë shqetësimeve që krijohen artificialisht, pasi kur them artificialisht nuk janë për mungesë të vullnetit tonë dhe që pastaj zmadhohen botërisht. Kemi vendosur objektiv harmonizimin e ligjit për komisionet hetimore me jurisprudencën e Gjykatës Kushtetuese, për të reflektuar tek ligji të gjitha standardet e vendosura nga vendimet e Kushtetueses dhe duhet ta fusim në proces dhe duhet ta kalojmë atë ligj. E kemi kaluar, aq më mirë akoma. Domethënë ky është ky është një objektiv i realizuar aq më mirë akoma. Informimi dhe a, folëm për ngritjen e komisioneve parlamentare të reja, u ngritën komisionet parlamentare të reja dhe besoj që do të ndihmojnë që Kuvendi të funksionojë më mirë. Por është shumë e rëndësishme, sikundër ka dalë edhe nga mbledhjet e grupit parlamentar, mbledhjet e zgjeruara të grupit parlamentar, që të rrisim në mënyrë të ndjeshme informimin dhe koordinimin e grupit tonë parlamentar për të gjithë procesin e negociatave dhe bashkë me ecurinë dhe detyrat për t'u përmbushur, të nxisim përcjelljen e gjithë këtij materiali në territor. Kur them gjithë këtij materiali, nuk kam parasysh të mbushim njerëzit me letra ku shkruhen kapitujt. Kam parasysh që njerëzit duhet t'i mbajmë sa më të informuar sepse e gjithë ky proces nuk është e përsëris një proces që zhvillohet pavarësisht nga jeta jonë e përditshme. Është një proces që lidhet me jetën tonë të përditshme. Një shembull. Bashkimi Evropian ka çuar një mision monitorimi të një sërë pikash ku prodhohet dhe përpunohet qumështi apo mishi. Dhe rezultatet janë larg së qeni rezultatet që na bëjnë ne një vend me të cilin mund të mbyllet kapitulli për sigurinë ushqimore. Dhe për këtë ka nevojë për informim, ka nevojë për mirëkuptim në të gjitha dimensionet, gjë për të cilën do të flas edhe në pjesën e dytë. Kemi nevojë të forcojmë Kuvendin nga në aspektin e teknologjisë. Niko e ka marrë përsipër detyrën, por duhet të ecim shpejt, sepse pavarësisht se sulmi kibernetik mbi Kuvendin nuk bëri ndonjë dëm, gjithsesi fakti që Kuvendi nuk është ende integruar me sistemin tonë kombëtar të mbrojtjes kibernetike duhet adresuar menjëherë. Ndërkohë që ne, Shqipëria, përpara pak ditësh, u rreshtuam të nëntët në indeksin global të sigurisë kibernetike, sepse realisht kemi krijuar një sistem mbrojtje nga më të mirët, duke shfrytëzuar një teknologji shumë të avancuar dhe me partnerë të jashtëzakonshëm. Kemi domosdoshmërinë e madhe të kuptojmë që procesi është i lidhur me veprimtarinë tonë të përditshme edhe në aspektin e territorit. Është i lidhur me administratën. është i lidhur me inspektoriate. Kemi ngritur një komision të etikës, i cili ka filluar punën nën drejtimin e Lindita Nikollës dhe në këtë fazë, në këto muaj, do të duhet që të qëmtojë në të gjithë territorin së bashku me drejtuesit politikë të gjitha ato fenomene të cilat ne duhet t'i luftojmë në gjirin e administratës dhe sidomos në nivelet drejtuese të administratës. Është shumë e rëndësishme sepse është e lidhur drejtpërdrejt me suksesin e negociatave. Ashtu sikundër është e lidhur drejtpërdrejt me suksesin e negociatave cilësia e inspektimeve dhe kalimi në një nivel krejt tjetër të të gjithë trupave të inspektimit në Republikën e Shqipërisë. Edhe për këtë do të flas në pjesën e dytë pak më shkoqur me ju. Në ndërkohë që gjërat nuk shkojnë mirë në shumë aspekte larg nesh ose edhe jo dhe aq larg, ka diçka që besoj unë shumë që kemi të gjitha arsyet të mendojmë që do të shkojë shumë mirë, që është turizmi. Dhe është e domosdoshme që të gjithë të jenë të mobilizuar në këtë drejtim, në çdo pjesë të territorit të Shqipërisë, sepse Shqipëria, siç e kemi parë vitet e fundit, nuk është turistike vetëm në bregun e detit, por është turistike kudo. Por në ndërkohë është po kaq e rëndësishme që të vendosim edhe më shumë në lëvizje vetveten për të mbushur sa të mundemi hendekun e krijuar mes shumë komuniteteve të Tiranës dhe Bashkisë së Tiranës si rezultat i boshllëkut që të gjithë e dimë dhe nuk dua të zgjatem këtu me të. Në ndërkohë, zgjedhjet e reja vendore nuk kanë pjesëmarrje të diasporës. Por ama zgjedhjet e reja vendore janë momenti për t'i kthyer diasporës vëmendjen që meriton, me fakte, jo me takime, jo me festa që janë shumë të mira dhe të nevojshme, por me fakte. Dhe ka dy elementë që të gjithë i kanë në dispozicion. Paketa e maleve dhe linjat e kredisë të Bankës së Shqipërisë, së bashku me burimet e tjera të financimit, për të ndërtuar ndërmarrje përbashkëta bujqësore mes bashkive dhe komuniteteve, grupeve të interesit në fshat. Siç e kam thënë dhe herë tjetër, nuk do të ketë asnjë kandidat që do të marrë miratimin për t'u rikandiduar si kryetar bashkie pa 10 kontrata të firmosura në kuadrin e paketës maleve, 10, dhe pa 3 ndërmarrje të përbashkëta të miratuara. Sepse është e pamundur që kjo gjë të thuhet, të rithuhet, të stërthuhet dhe në ndërkohë reforma administrative territoriale t'i vendosi bashkive në qendër gjithë atë territor rural në dispozicion dhe ai territor rural të vazhdojë të shikohet si territor punësh komunale nga bashkitë. Pastrim kanalesh, shumë mirë, e domosdoshme. Shtrim rrugësh, patjetër. Vendosje ndriçimi nuk diskutohet. Shërbime pastrimi sa më shumë. Por ama në ato territore të gjitha këto të tjerat janë funksion i një jete që nuk zhvillohet duke shkuar në punë, po duke shkuar të punosh tokën. Dhe puna me tokën nuk mund të mbetet e mbështetur vetëm nga mjetet financiare të vëna në dispozicion që janë mjete midis shtetit dhe individit. Puna me tokën duhet mbështetur nga pushteti vendor, me mbështetjen patjetër të strukturave qendrore, por është pushteti vendor ai i cili duhet t'i vërë gishtin të gjitha plagëve që kërkojnë shërim. Një një zonë ku ka një komunitet që kërkon një pikë grumbullimi, është një plagë që kërkon shërim dhe duhet ngritur pika e grumbullimit pa pritur që kush do vijë një sipërmarrës, por bashkarisht bashkia me ata njerëz që duan të grumbullojnë produktin, të cilët të jenë edhe aksionerë në atë sipërmarrje dhe kjo nuk është një shpikje. Kjo është diçka që mund ta gjeni në çdo realitet lokal matanë detit apo në anën tjetër të kufirit tonë, kudo ku ka Bashkim Evropian, kudo ka realitete të tilla. Kështu që ky është një kusht që të gjithë do ta mbajnë parasysh si një incentivë për t'i bërë këto gjëra nëse duan të rikandidojnë përsëri. Dhe në ndërkohë, ne po përgatisim një tjetër program që së shpejti do ta lançojmë, që quhet Dyfisho ndërmarrjen tënde, për t'i dhënë të gjithë shqiptarëve që kanë ngritur një ndërmarrje të vogël në territor dhe ka plot të tillë. Dhe që tani janë gati të shkojnë më tutje, por ju mungojnë instrumentat financiarë, mundësinë që t'i financojnë këto ndërmarrje, që t'i rrisin këto ndërmarrje. Dhe këtu, natyrisht, nuk kam parasysh ndërmarrjet bujqësore thjesht, kam parasysh të gjitha ndërmarrjet e vogla dhe të mesme në Shqipëri do të mbështeten nga ky instrument i ri financiar dhe do ta kenë qeverinë tonë mbrapa dhe kjo është një tjetër rrugë për t'ju kthyer shqiptarëve që janë në diasporë dhe që dhe që morën pjesë në zgjedhje në radhë të parë, por dhe ata që s'morën pjesë se kanë skepticizmin e tyre, atë vëmendje që kanë nevojë. Je një shqiptar që jeton jashtë dhe ke në fshat një tokë, eja. Dhe mos dëgjo pallavrat e tenxhereve që thonë paketa e maleve është bërë për t'ia dhënë tokat oligarkëve, se e para nuk ka oligarkë në Shqipëri. Fjalën oligark e përdorin ata që janë larë nga trutë me fjalën kulak dhe për t'u dukur modern e quajnë oligark atë që ishte kulaku, se janë rritur me urrejtjen për kulakun dhe tani urrejtjen e projektojnë te oligarku. Oligark në Shqipëri nuk ka, se ka kuptim tjetër fjala. Por përtej kësaj, paketa e maleve është e kundërta. Paketa e maleve nuk jep asnjë mbështetje për investitorë që vijnë nga jashtë territorit ku janë pronarë me ligj ose me zakon të tjerët. Paketa e maleve është pikërisht për ata të tjerët, për ata që nuk i kanë titujt e pronësisë të të certifikuara sepse nuk e ka pranuar 7501-shin. 2020-a u bë për t'i ndihmuar, po prap ka shumë burokraci, sepse kërkon shumë njerëz që të bëhen bashkë. Ndërkohë që njerëzit janë njëri këtu, tjetri në Amerikë, tjetri në Angli e kështu me radhë. Kështu që mos i dëgjojnë këta, por nëse kanë një tokë, kudo kudo e paçin, ta vënë atë në funksionim duke investuar ato që kanë fituar. Dhe llogaria në fund, siç ju del gjithë atyre që kanë ndjekur këtë rrugë, është shumë e thjeshtë. Nuk ka shans që duke punuar për dikë jashtë, kudo që të jesh, në Gjermani, në Angli, në Greqi nuk diskutohet, në Itali nuk diskutohet, të fitosh më shumë se sa duke punuar për veten këtu, me paketën e maleve. Paketa e maleve është thjesht dhe vetëm për ata që e kanë nga stërgjyshi atë copë toke nën këtë diell. Pastaj duan ata të bashkohen me të tjerë, është zgjedhja e tyre. Dhe po njësoj është edhe programi Dyfisho ndërmarrjen tënde. Për ata që nuk e kanë një tokë në fshat, po kanë një ndërmarrje të vogël këtu dhe duan ta shtojnë, ose nuk e kanë, po duan ta ngrenë, duke qenë emigrantë. Trendi i kthimeve ka nisur. Berati, prandaj zoti Demo nuk përqendrohet të bëjë analiza se ku nuk kanë shkuar mirë gjërat, se gjërat në Berat kanë shkuar aq mirë saqë Berati është qyteti ku ka më shumë kthime sesa largime. Dhe jo sipas meje, po sipas studimeve të bashkuara pastaj nga një grup profesorësh të London School of Economics me në krye profesor Gjonçajn, në të gjitha pjesët e territorit trendet kanë filluar të lëvizin, sepse është shumë e qartë dhe shumë e thjeshtë. Shqipëria është gjithmonë e më e mirë për ata që duan të vënë në punë mendjen dhe duart e tyre. Shqipëria nuk është e mirë për ata që duan të jetojnë si anëtarë shoqatash të molotovarëve. Por për të tjerët ka gjithmonë e më shumë diçka për të bërë në Shqipëri. Prefektët do të marrin një fuqi tjetër. Është bërë projekti dhe kështu ata në territor nuk do jenë më njerëzit që rrinë edhe firmosin vendimet e Këshillit Bashkiak ose pastaj kur duan të gërricen me kryetarin e bashkisë nuk i firmosin. Prefektët do të jenë 12 zëvendësministra të brendshëm në territor. Dhe do të jenë një mbështetje shumë e fortë e qeverisë dhe e komunitetit në funksion të të gjitha atyre gjërave për të cilat bashkitë sot kanë nevojë. Po ashtu, ne po vazhdojmë të fuqizojmë emergjencat civile. Tani më jemi në gjendje të fillojmë të shtojmë flotën e zjarrfikëseve duke i prodhuar zjarrfikëset në Shqipëri me kompaninë tonë publike të ngritur jo shumë kohë më parë. Një nga shembujt që ne nuk duam atë që ata që na akuzojnë edhe na baltosin për ditë thonë se duam, po ne duam që shteti të bëhet sa më shumë partner, garant dhe të përfitojë sa më shumë. Kështu që jo vetëm zjarrfikëset, por të gjitha makinat e inspektimeve, pra që nuk janë vetura, por janë makina të, të për shërbime të ndryshme, ne do t'i prodhojmë në Shqipëri. Dhe jo në vitin 2035, por kemi filluar hap pas hapi të bëjmë porositë e para dhe të fillojmë t'i prodhojmë këtu. Në ndërkohë, zoti Demo ka angazhuar një fond i cili do t'i vijë në mbështetje të gjitha bashkive për emergjencat civile përsëri, duke ju vënë në dispozicion mjete të reja. Dhe së treti për emergjencat civile, sepse jemi afër një sezoni kur fillojnë zjarret, kemi po ashtu ndërtuar një strukturë ndryshe për mënyrën se si do përballohen pasojat, duke përfshirë brenda Agjencinë e Mbrojtjes Civile, e cila do të bashkëpunojë me Ministrinë e Bujqësisë apo me bashkitë për të bërë ndërhyrje të natyrës infrastrukturore. Të gjitha këto janë punë që po bëjmë, nuk dua të zgjatem me sektorët, nuk dua të flas për investimet e mëdha që po shkojnë drejt fillimit të zbatimit në turizëm, në infrastrukturë, por dua të them që të gjitha këto do të duhet të bëhen pjesë e narrativës së kësaj periudhe. Kështu që e thënë ndryshe, ne sot fillojmë një fushatë të mirëfilltë brenda Partisë Socialiste dhe për Partinë Socialiste në funksion të njerëzve dhe për të gjitha ato qëllime që ndajmë me njerëzit. Në fund fare të kësaj pjese, dua të bëj tre reflektime të para për shifrat që pamë këtu. Së pari, është mirë që t'i mësojmë njerëzit me një fakt shumë të thjeshtë. Në Shqipëri nuk marrin pjesë në zgjedhje 44%. Në Shqipëri nuk ka rënie të interesit për të votuar, siç thonë humoristët e tenxhereve që shfaqen si analistë në darkë dhe pastaj pas mesnate marrin paratë në të zezë dhe shkojnë dhe duke pirë e duke ngrënë komentojnë të madh dhe të vogël. Jo. Në Shqipëri marrin pjesë 80% e zgjedhësve, sepse zgjedhësit janë ata që gjenden këtu, jo ata që gjenden në listë dhe janë diku tjetër. Dhe siç e patë dhe nga shifra që solli që solli përfaqësuesi ynë, drejtuesi ynë politik për diasporën, në totalin e vet shifra shkon në 85%. Pra, ha, t'i harrojnë, t'i harrojnë përrallat. Nuk është kështu. Është e kundërta. Njerëzit janë shumë të interesuar. Shqiptarët janë lojtarët më të jashtëzakonshëm të sportit politikës. Çdo popull në këtë anë të botës ka më shumë trajnerë se ç'ka popullatë për kombëtare. Por shqiptarët kanë më shumë kryeministra se ç'kanë banorë në këtë territor. Dhe një pjesë e tyre janë kandidatë për mbretër. Kështu që prandaj janë kaq të stërvitur me politikën dhe e kuptojnë kaq mirë kush është kush, sa këtë kemi kuptuar ne deri tani, shpresoj që të mos ta harrojmë dhe këtë nuk kanë kuptuar dhe s'po kuptojnë akoma ata që na ndjekin ne nga mbrapa. E dyta që kam është, unë e konsideroj të pafalshme për ne këtu që shifra e grave në Partinë Socialiste të jetë 34%. Dhe është e vetmja gjë që nuk i fal prezantimit shumë domethënës që bëri sekretari i përgjithshëm, që e quajti sukses që u rritëm nga 26 në 34, ndërkohë që nëse ne jemi pushtet, ne jemi nga gratë, e kuptuan dhe ata në Dibër dhe e patë se si dhe burrat e Dibrës votuan bashkë me gratë. Pavarësisht se çfarë u tha kur unë atyre u thashë që kush nuk dëgjon gruan kur voton, është çyryk. Ata treguan që nuk janë. Ndërkohë ata të tjerët që ata të tjerët që që i sulmuan dhe i thanë mos i dëgjoni gratë se ju quajti çyryk, thanë jo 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 se atëherë jemi çyryk. Kështu që ne duhet ta çojmë në 50%. Dhe kjo çohet shumë thjesht. Shumë thjesht. Duke mos e pranuar që nuk ka gra. Dhe duke i imponuar të njëjtin numër një organizate ku një burrë i suksesshëm me vota nuk pranon që mund të ketë 50% gra, duke ia vënë mu përballë 50% e grave në formën e një organizate tjetër. Ne nuk mund të kemi ambicie për të qenë ata që duhet jemi duke pasur 34% gra. Është e pamundur. Duhet ta kapërcejmë këtë shifër me çdo kusht dhe do ta kapërcejmë tani. Pa hyrë pastaj në diskutimin që kemi organizata ku megjithëse ne kemi kemi thënë një grua, një burrë, një djalë, një vajzë, kemi organizata ku ka vetëm një burrë dhe nuk ka një bashkëkryetare. Kjo është e papranueshme fare, fare, fare. Duhet të mos e lejojmë. Duhet të mos e lejojmë. Dhe e fundit shifër që kam përpara se të kalojmë pjesën e dytë është Pjesa e fundit e tabelës së klasifikimit në rezultatet e Partisë Socialiste. Tirana, Lezha, Shkodra dhe Kukësi. Shkodra dhe Lezha kanë bërë një hop të jashtëzakonshëm. Po të kemi parasysh nga janë nisur. Tirana nuk mund të jetë, nuk mund të jetë në asnjë mënyrë aty. Arsyet janë të ndryshme, ka edhe një arsye të madhe objektive që ne e dimë shumë mirë, por unë nuk dua t'i kthehem asaj sot, por ne jemi Partia Socialiste e Shqipërisë. Dhe ne duhet ta ngremë Tiranën më lart sesa mesi i atij klasifikimi. Me çdo kusht. Këto ishin ato që desha të them në këtë pjesë dhe duke falënderuar tani mediat për transmetimin, do doja të kaloja në disa reflektime të tjera.